O, Mevlo! Mevlo! O, e ilk nedenle onu yazayım şu an. Nasıl Mevlo ilk Portalet largonu pak ju lutem. Paga me tikada. Aksi. Вот, а ты, блядь, держись! Të nderuar qytetarë të Kumanovës, të nderuar shqiptarë të ardhur gjithandej nga viset, nga jeni duke jetuar në për Maqedoni. Jemi mbledhur sot këtu para gjykatës themelore të Kumanovës, që shprehin ndjenjatën tonë, qytetarë dhe kombëtare, kundrejt vendimit kësaj gjykate që në vend se të dënojë me burg maksimal vrasësin kriminalin Boban Ilić. Për kundrazi i dënon me burg familjarët, babajin, gjagjajin dhe kushëririn e Almirit të vogël kanë tërveçar me burgimin të cilin vetëm se është i njohur për opinionin publik. Se data ju prindi i Almir Aliut është dënuar me 6 muaj vuajtje dënimi me burg, kurse Sami Demiri dhe Abdullah Aliu janë dënuar me 9 muaj vuajtje me burg. Ne jemi sot këtu që t'i themi kësaj gjykate se për neve, ajo vetëm që nuk ndan drejtësi, por ajo njësoj si kurse gjykatat e Miloševićit, në të shqiptarët ish Jugoslavi, edhe për atë se kur rrihishin nga policët, ndonjë nga policët ndonë të porën të ndëruar qytetarët dhe pjesëmarrës kësaj proteste. Vendimi për burgosin e qytetarëve të Almirit të vogël është gjithsesi pa drejtë, është etnocentrik dhe antishqiptar. Prandaj, ne sot këtu jemi që të kërkojmë nga kjo gjykatë që ta rishqyrtojë fjalët me drejtësinë, sepse revolta që i bëhet padresia
mund të jetë shpërthim me përmasat paparashikuar. Ne jemi të mbështetur për muri dhe nuk kemi ku shkojmë më. Pra andaj, kërkojmë nga sindikat dhe në përgjithësi nga qytetemi të sillet me shpërfillje ndaj zërit të popullit. Sepse po ky i njëjti popull të ngarkon, por edhe të shkarkon. Duke dëgjuar zërin e këtyre protestave dhe të popullit të mbledhur për atyre që mirë sot kam prezent këtu fizikisht me ne, por shumë të shka duhet qenë të pindur në të tërna dhe drejtsin. Andaj, Sedat Aliu, Abdullah Aliu dhe Sami Demiri urgjentisht të shpallë të pashë në qdo akuzë. E të kthehet në regjykim dhe gjithsesi se vrasësi duhet të dënohet për veprën e bërë e jo për një aksident trafiku. Andaj kërkojmë që familja e Almirit të vogël të dëshpërblehet për dëmet të cilit i ka përjetuar për humbjen e djalit, si dhe të gjitha pasojat fizike të cilet i kanë përjetuar. Me këtë rast i drejtohemi edhe pushtetit ekzekutiv, kryeministrit, dhe në veçanti ministrit të punëve të brendshme i cili vjen nga qyteti ynë, të cilët në përmedia hiqen se nuk kanë ndikim në sistemin e drejtësisë. Mirë po, ata në mënyrë të tërthort po e lejojnë politizimin dhe etnizimin e gjykatëve dhe nga i politizimi i gjykatëve i kemi këto dënime dhe këto vendime gjyqësore. Po ashtu i drejtohemi edhe avokatit të popullit i cili tani Rishtazi është zgjedhur, që e ka shansën e vetë të dëshmoj duke qenë në anën e popullit, sepse edhe vetë emri institucionit të cilin ai drejton është avokati i popullit. Po ashtu i drejtohemi edhe bashkësisë ndërkombëtare, ambasadave, ambasadës në veçanti ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, misionit të BE-s në vendin tonë, si dhe misionit të OSBE-s, që këtë rast të ngrenë në forumet e tyre në të drejtësisë ndërkombëtare dhe të ndihmojnë në vendosin e drejtësisë dhe në vendin tonë. Zaten, ne përveç Zotit, popullit që sot jeni mbledhur këtu, dhe me qëve të ndërkombëtarë nuk kemi shpresë diku tjetër. Të nderuar qytetarë, të dashur pjesëmarrës në këtë protestë, duke ju falendëruar që sot në mënyrë dinjitoze dhe të qetë protestuan dhe dëshmuan se ne, se ju jeni në anën e viktimës, në anën e drejtësisë dhe jo në anën e vrasësit, po kush do tjetë ai? Ju falendërojmë për mbështetjen, sepse fal jush sot besojmë fort që zëri i popullit do të dëgjohet, në veçanti zëri i popullit të Kumanovës. Për fond, ju them se ne nuk do të ndalemi duke protestuar në format të ndryshme, sepse ky është një mekanizëm hyn i vetëm dhe besoj i drejt dhe legjitim që ne të luftojmë kundër partisive. Nëse ndërkohë nuk i vjen një fond kësaj drejtësie, apo thënë më drejt, pa drejtësie në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ju faleminderit.